kapitulli i 16 nga fillimi. Libri i dytë i mbretërve, kapitulli 16. Në vitin e 17 të Pekahjahut, biri të Ramaljahut, filloi të mbretëroj Ashazi, biri i Jothanit, mbret i Judës. Kur filloi të mbretëroj, Ashazi ishte 20 vjeç dhe qëndroi në fron 16 vjet në Jeruzalem. Ai nuk bëri atë që ishte drejt në sytë e Zotit Perëndis të tij, ashtu si kishte bërë Davidi, ati i tij, por ndoqi rrugën e mbretërve të Izraelit dhe bëri madje të kaloi në përzjarr edhe të birin, sipas riteve të neveritshme të kombeve që Zoti kishte dëbuar para bijve të Izraelit. Përveç kësaj, bënte flijime dhe digjte temjan në vendet e larta, në kodrat dhe poshtë drurëve që gjelbronin. Atëherë Recini, mbret i Siris, dhe Pekahu, biri i Remaljahut, dolën për të luftuar kundër Jeruzalemit. Rrethuan aty Ashazin, por nuk arritën ta mundin. Në atë kohë Recini, mbret i Siris, ripushtoi Elathin dhe përzuri judejt nga Elathi, kështu sirët hynë në Elath dhe kanë mbetur atje deri ditën e sotme. Ashazi i dërgoi lajmtar Tiglath Pileserit, mbretit të Asiris, për t'i thënë: "Unë jam shërbëtori dhe biri yt. Dil dhe më çliro nga duart e mbretit të Siris dhe të mbretit të Izraelit që janë ngritur kundër mejet." Ashazi mori pastaj argjendin dhe arin që ndodhe në shtëpinë e Zotit dhe në thesaret e pallatit mbretëror dhe ja dërgoi si dhurat mbretit të Asiris. Atëherë mbreti i Asiris e dëgjoi, pastaj mbreti i Asiris doli kundër Damaskut, e pushtoi dhe internoi banorët e tij në Kir dhe vrau Recinin. Atëherë mbreti Ashaz shkoi në Damask për të takuar Tiglath Pileserin, mbretin e Asiris. Pasi pa altarin që ishte në Damask, mbreti Ashaz i dërgoi priftit Uria vizatimin dhe modelin e altarit me gjitha hollësit për ndërtimin e tij. Kështu prifti Uria ndërtoi një altar sipas pasioneve që mbreti Ashaz i kishte dërguar dhe nga Damasku. Prifti Uria e ndërtoi para se mbreti Ashaz të kthehej nga Damasku. Kur u kthyen nga Damasku, mbreti pa altarin, pastaj mbreti ju afrua altarit dhe ofroi flijime mbi të. Pastaj dogji mbi të holokaustin e tij dhe ofertën e tij ushqimore, derdhi libacionin e tij dhe spërkati mbi altarin gjakun e flijimeve të tij të falënderimit. Sa për altarin prej bronzi që ishte përballë Zotit, e hoqin nga vendi i tij përballë tempullit midis altarit dhe shtëpisë të Zotit dhe e vendosin në veri të altarit. Pastaj mbreti Ashaz urdhëroi priftin Uria dhe i tha: "Bëj që të tymoset mbi altar holokausti i madh i mëngjesit dhe blatimi ushqimor i mbrëmjes. Holokausti i mbretit dhe blatimi i tij ushqimor. Holokaustet e tërë popullit të vendit dhe libacionet e tij, dhe do të spërkat mbi to tërë gjakun e holokausteve dhe tërë gjakun e flijimeve, sa për altarin prej bronzi, do të merrem unë me te." Kështu prifti Uria bëri atë që mbreti Ashaz i kishte urdhëruar. Mbreti Ashaz hoqi gjithashtu panelet nga qerret dhe enet e vogla, hoqi detin nga demat prej bronzi që e mbanin dhe vendosi mbi një dysheme prej gurësh. Për shkak të mbretit të Asiris, ai hoqi portikun e së shtunës që kishin ndërtuar në tempull dhe nga shtëpia e Zotit hoqi gjithashtu hyrjen e jashtme të mbretit. Pjesa tjetër e bëjmëve të kryera nga Ashazi, a nuk është vallë e shkruar në librin e kronikave
të mbretërve të Judes. Kështu Ashazi në zuri gjumi me etrit e tij dhe u varros me ta në qytetin e Davidit, në vend të tij mbretëroi Ezekia i biri. Ashazi është një person i veçantë në dhjatën e vjetër, ashtu sikur se u rrit dhe jetoi në praninë e Perëndis, plotësisht në praninë e Perëndis. Gjyshi i tij Azaria mbretëroi 52 vjet dhe bëri atë që ishte e drejtë në sytë e Zotit, ndërsa Jothami, babai i tij, mbretëroi 16 vjet dhe bëri edhe ai plotësisht sipas vullnetit të Perëndis. Por Ashazi, në një mënyrë të habitshme, u largua prej vullnetit të Perëndis, pavarësisht se kishte përjetuar dhe kishte parë gjithë jetën e tij në familjen e tij praninë e Zotit, pavarësisht nga sa kishte dëgjuar që në moshën e tij fëminore nga babai i tij dhe akoma dhe nga gjyshi i tij. Dhe tani këtu e tutje kur njeriu largohet edhe në dhjatën e re, edhe në dhjatën e vjetër, por veçanërisht në dhjatën e re, kur të largohet nga prania e Perëndis, atëherë vazhdojnë problemet të bëhen të dukshme dhe mundësisht të shfaqen dhe mundësisht duke ngritur Perëndia armiq kundër tij. Pa arsye. Nuk kishte ndonjë arsye të veçantë që të ngrihej Recini, mbreti i Siris, dhe Fekahu, biri i Remaljahut, që ishte mbret i 12 fisëve të Izraelit, të ngrihen kundër Ashazit, mbreti i Judës. Tani këtu gjërat vazhdojnë të bëhen të vështira. Sigurisht që Perëndia për hir të gjyshit të tij dhe të babait të tij e don Ashazin dhe do të bëj me gjithë mundësitë që ta ndihmojë Ashazin. Sa i mirë që është Perëndia. Do të mundohet ta ndihmojë, sepse Perëndia është gjithmonë ndihmë e gatshme dhe si do ta ndihmojë? Do ta ndihmoj duke dërguar profetin Isaia, që kur dëgjoi Ashazi se Recini, mbret i Asiris, dhe Fekau u ngritën kundër tij, humbi gjithçka që kishte, sepse frika njerëzore zotroi në zemrën e tij dhe në jetën e tij, pavarësisht ku profeti Isaia i jepte zemër. Mos ki frikë, thoshte, sepse s'ka për të ndodhur gjë e keqe, sepse Perëndia do të jetë me ty. Dhe nëse Perëndia është me ty, kush mund të jetë kundër teje? Dhe kështu profeti Isaia nuk bëri vetëm këtë, që shkoi t'i japë zemrën atij, por bëri akoma diçka më serioze, që ta ndihmonte, që të besonte në ndihmën që vinte nga Zoti, e pyeti dhe i tha: "Vej shenjë që të sigurohesh se Perëndia është me ty. Ku të duash, vej një shenjë në qiell, në tokë, ku do qoftë ai, sepse unë dua të të siguroj se s'ka gjë të keqe që ka për të ndodhur." Por me të vërtet, Ashazi, i friksuar nga armiqt e tij Recini dhe Fekau, nuk mundi që të hiqte atë frikë njerëzore dhe të
merrte mbi vete frikën e Zotit. Shumë pyetje serioze vëllezër dhe motra të dashur. Kujt ja ke frikën? Ke frikën e njerëzve? Nuk mund të të bëjnë asgjë. Ke frikën e Perëndis, ka për të të bekuar Perëndia. Nëse Perëndia është me ne, fjala e Perëndis thot, kush mund të jetë kundër nesh? Kush mund të jetë kundër teje? Po, por shoh gjëra që janë shumë të vështira. Shumë të vështira. Dhe në jetën tënde personale, apo në familjen tënde, apo qoftë edhe në kishën ku je, akoma edhe në profesionin, le që s'është edhe kaq e rëndësishme, pra kudo, në çdo çështje, dhe në qoftë se mundimi yt është i madh, 3 gjëra janë ato që kanë për të të shpëtuar. 3 gjëra. Dashuria, besimi dhe përulja. Është shumë e rëndësishme, veçanërisht dashuria e Perëndis atë. Dashuria e Perëndis atë që do ta bëj besimin tënd të jetë i aktivizuar prej dashurisë. Por s'ke përgjet hir nga Perëndia kurr, nëse se nuk është me të vërtet e dukshme për ulësia jote. Përpara Perëndis dhe përpara njerëzve të jetë e dukshme. Dhe si duket dashuria? Dashuria mbulon një numër të madh mëkatesh. Si duket besimi? Besoj Perëndin dhe fjalën e tij, Jezu Krishtin. Dhe si jam i sigurt për ulësinë time, në qoftë se i nënshtrohem edhe Perëndis, edhe fjalës të tij, edhe njerëzve, edhe më të vegjëlve vëllezërve të mi. Vishuni me përulësinë, duke ju nënshtruar njëri tjetrit. Sepse Perëndia tek të përullurit bën hir, kurse tek krenaret i kundërshton. Dhe kështu pra Ashazi, një njeri i cili lindi dhe u rrit deri në moshën e tij 20 vjeçare në praninë e Perëndis. Dhe kur vdiq gjyshi i tij dhe vdiq dhe babai i tij, atëherë trashëgoi mbretërinë, pra u bë mbret. Por pushoi së paturi me frikën e Zotit. Dhe fjala e Perëndis na thot, lum ai njeri që ka frikën e Zotit, i cili i nënshtrohet plotësisht urdhrave të Perëndis dhe fjalës të tij. Kjo është karakteristika e atij që ka frikën e Zotit. Kam frikën e Zotit, i nënshtrohem, përulem dhe Perëndia vepron. Si do të veproj? Në mënyrë të mrekullueshme. Çfarë i thot profeti Isaia? Ki kujdes, i thot, të jesh i qetë, të mos friksohesh dhe as të mpakesh. Për këtu 2, Recinin dhe Remaljahun, sepse nga njëra anë Recini është mbret i Siris, kurse Remaljahu mbret i Samaris, kurse Perëndia është mbret i Jeruzalemit. Ti pra, si qëndron përpara mbretit të Jeruzalemit? Dhe ke frikën e këtyre 2 mbretërve të pa forcë të pa vlerë? Por ki kujdes, nëse nuk do të besosh, nuk do të mundesh të qëndrosh. Sa rëndësishme është, të dashur vëllezër dhe motra, që të besojmë në fjalën e Perëndis.
t'i bindemi fjalës të Perëndisë dhe t'i nënshtrohemi. Dhe e dini, vëllezër dhe motra të dashur, se cila është gjëja më e rëndësishme në bindjen prania jonë në kishë. Në mësimin e apostujve, veçanërisht të dielash në thyrjen e bukës, sepse vetëm ai që merr pjesë në thyrjen e bukës, Perëndia banon, Krishti banon në te dhe ai banon në Krishtin. Në bashkësinë me njëri tjetrin, që të ham të gjithë së bashku dhe në lutjet. Shumë e rëndësishme të dashur vëllezër dhe motra. Prania jonë në kishë. Veçanërisht dhe jo vetëm, por veçanërisht të dielën. Nëse të dielën nuk vjen, atëherë diçka nuk shkon mirë. Dhe mundësisht diçka do të shkojë shumë më keq, dhe këtë nuk e them unë. Në kishën e parë apostolike qëndronin duke pritur Zotin, duke pritur në mësimin e apostujve, në thyrjen e bukës, në bashkësi me njëri tjetrin dhe në lutje. Sepse çfarë do të thotë në pritje? Kjo do të thotë se të gjithë do të mpaken, edhe të rinjt, edhe të zgjedhurit të rinjt do të mpaken. Plotësisht, vetëm ato që presin Zotin do të ripërtërin forcat e tyre sikur shqiponjat. Dhe si e pres Zotin? E pres me pranin time në kishë. Të gjitha të tjerat, të gjitha veprimet, drejtojnë në largimin. Çfarë do lloj veprimit që mund të bësh, personal, profesional, janë dëshirat mishore këto. Është dëshira e mishit kjo. Shkon atje ku të pëlqen, jo aty ku i pëlqen Perëndis. Shkon aty ku të duash dhe jo aty ku don Perëndia. Dhe bën sipas krenarisë të frymës sate dhe jo sipas atyre që don Zoti. Perëndia të na ruaj të dashur vëllezër dhe motra, sepse ajo që ka rëndësi është e nesërmja. Çfarë do të thotë e nesërmja? Kemi parë shumë dje të ecin mirë, sot më mirë dhe nesër të ecin me një mënyrë të habitshme. Tani tema është se kush ka faj? Është faj i zemrës, është faj i frikës, është faj i doktrinës, shëndoshta apo jo? Dhe ai që ka faj, ai do të marrë, kujtoni se çfarë thotë te Galatasit. Ato që ju mashtruan, ato do të marrin dënimin më të madh, personal qoftë familjar, apo qoftë në çfarë do lloj mënyre. Ato do të marrin pra ndëshkimin më të madh. Tani pra këtu shohim Ashazin. I të terrorizuar, i friksuar, i mashtruar, dhe kur vinë kundër ti ato dy mbretërit që i çoi djalli është ai që i ngrin ato. Ai në vend që të shkoj sikur të doj Perëndia për të kërkuar ndihmë nga Perëndia, çfarë bën? Shkon dhe kërkon ndihmë nga mbreti i Asiris, nga njeriu. Ma çfarë mund të të ofrojë njeriu? Çfarë mund të të dhurojë njeriu? Çfarë mund të bëjë njeriu? Bëri. Fitoi kundër sirianëve dhe vrau edhe mbretin Remaljah dhe
mbretin e Sirisë dhe Recinin pra, por nuk mundi që të jetë i lirë. Përse? Se e bëri ajo liri që gjeti duke vrarë këto mbretër, e bëri të bëhet sklav më i keq. Më keq gjendjen e tij. Shkoi pra në Asiri, ato ku asirat e ndihmuan, shkon tek mbreti i Asirisë dhe pa altarin që kishte ai, ky perëndia yt pra është ai që më shpëtoi dhe i dha fitore mbretit të tij. Këtë do të bëj Zot edhe unë. Jo vëllezër dhe motra, nuk do të bëjmë atë që shohim që fiton në botë, por do të bëjmë atë që thot Zoti. Sa kurth i madh është ky. Një kurth tronditës, i pabesueshëm, dhe dërgon tek profeti Uria mënyrën se si të ndërtoj edhe në Jeruzalem atë lloj altari që pa në Asiri. Me detaja plotësisht të një llojta dhe në atë altar të shkoj të bëjë të gjitha flijimet që janë të parashikuara nga ligji i Perëndis, por tek Perëndi i gabuar dhe tek altari i gabuar. O Zot Perëndi. Dhe e dini vëllezër dhe motra, dhe nuk duha të harrojmë kurrë, se të gjitha sa u parashkruajtën për mësimin tonë u shkruajtën. Dhe të mos themi se unë kurrë, jo. Sepse shpirti i të gjithëve të ne është në rrezik, i të gjithëve të ne. Dhe mvaret se kë dëgjojmë. Kujt i nënshtrohemi, kujt ja kemi frikën, në mënyrë që t'i nënshtrohemi atij. Fillimi i diturisë frika e Zotit. Frika njerëzore sjell vdekje. Rezultati është se e mbajti altarin e Perëndisë vetëm që t'i fliste Zoti. Por rezultati ishte tragjik për Ashazin. Vdekja e tij ishte një vdekje e keqe, larg Perëndisë, ku u gjend Ashazi? U gjend në Hades, në vendin e mundimit, i munduar mbase në përjetësi. Perëndia din këtë, nëse besoj kur Krishti shkoi tek të vdekurit dhe u predikoi. Në vendin e mundimit. E din çfarë do të thotë kjo? Sepse fundi i të gjithave të është afër. Mbretëroi 16 vjet, 20 vjeç u bë mbret, 36 vjet vdiq. Por problemi është se ku shkoi? Shkoi në vendin e mundimeve. Deri atëherë ai mendoi se të gjitha sa bëri ishin mirë. Thoshte, shiko, ja dola, gjithçka më shkoi mirë. Jo, nuk shkuan mirë. Ma të gjitha shkuan mirë. U coptua Recini, u coptua Remaljahu, duan të vendosin tjetër mbret në mbretërinë e Judës, asgjë nuk ja dolen prej këtyre, sepse ndihmësi im ishte mbreti i Asirisë. Por vazhdimi ka rëndësi. Pastaj, do të thënë më vonë, e përsëris, fundi i të gjitha gjërave është afër. Kini kujdes, rini zgjuar dhe lutuni, që të mos hyni në tundim. Perëndia të na ruaj, të dashur vëllezër dhe motra. Dini pse? Sepse e përsëris, fundi i të gjithave është afër. Qoftë me një ftesë personale ku askush nuk e din se kur, por edhe me fundin që do të sjell Zoti me anë të ringjalljes të vdekurve me rrëmbimin e kishës. Por ja mendoni ju lutem, dhe këtë dua ta mendojmë shumë mirë. Të dëgjohet, mendoni kur të dëgjohet urdhri i Perëndisë, zëri i kryengjullit dhe boria e Perëndisë,
dhe të shohim pranë nesh njerëz të shndërrohen që kjo trupi vdekshëm në pavdekësi dhe ky trupi prishëm në paprishme, Ashazi që ishte mbret, sepse dhe ti je mbret dhe prifti shumë të lartit, ke pushtet. Krishti thot se mua më është dhënë çdo pushtet si në qiell ashtu dhe në tokë, dhe unë ju jap pushtet që të shkelni mbi akrepa dhe mbi gjarprin dhe gjithë forcën e të ligut dhe asgjë të mos mund t'ju bëj dëm. Të jesh pra mbret dhe prift sipas hirit nëpërmjet Jezu Krishtit, të dëgjohet boria e Perëndisë dhe ndërsa pret me gëzim shëndërimin tënd, të arrish në pikën që të mbetesh poshtë. Të dashur vëllezër dhe motra, e tmerrshme nuk është kjo. Dhe të dish se çfarë pasonja shka, sepse vetëm ato që e din se çfarë do të bëhet në 7 vjeçarin e Antikrishtit, vetëm ne të kishe se kuptojmë këtë. Zoti të na ruaj. Ta them, sikur se thot fjala e Perëndisë, të kemi pra besim, shpresë dhe dashuri dhe më e madhja prej këtyre dashurijat. Por dhe sikur lexuam dhe do të lexojmë në vazhdim, dashuri dhe besim i aktivizuar nga dashuria dhe mënyra më e rëndësishme për ulja. Për ulje përpara Perëndisë dhe njerëzve. Sepse tek të përulrit Perëndia bën hir. Kur të fryhet zemra jote, ikën hiri i Perëndisë. Dhe çfarë vjen? Tek të përullurit i kundërshton të përullurit. Po të largohet hiri i Perëndisë, atëherë vjen mundimi që vjen nga Zoti. Zoti të na ruaj, të dashur vëllezër dhe motra. Dhe e dini se cili ishte problemi i madh i Ashazit, lexoj. Dhe ne lexoj tek letra e parë e Gjonit. Dhe ne e njoftëm dhe besuam në dashurinë që Perëndia ka ndaj nesh, sepse Perëndia është dashuri. Kush qëndron në dashurinë e Perëndisë, qëndron në Perëndinë dhe Perëndia në te. Në te është e përkryer dashuria, që të mundemi të kemi forcë dhe guxim në atë ditë të gjykimit dhe të themi ja ku jam o Zot, përse se patëm dashuri, besim, shpresë dhe mundësisht besim të aktivizuar nga dashuria, ku ky shijohet nga përulësia jonë. Frika nuk është në dashuri, por vetëm dashuria e përkryer e largon frikën, frikën e Ashazit. Sepse frika sjell ferr, dëgjoni, kush që ka frikën e njeriut dhe jo të Perëndisë, ka ferr, sepse nuk është e përsosur dashuria në te. Ne e duam Perëndin sepse ai na ka dashur së pari. Shumë tronditëse, vëllezër dhe motra të dashur, si mësim, jeta që pati Ashazi, i cili me të vërtet u rrit dhe jetoi deri në moshën e tij 20 vjeçare në praninë e plot të Perëndisë, qoftë me gjyshin e tij, qoftë dhe me të atin babain e tij. Por ai çfarë bëri? Dhe këtu dua të flas më tepër për tek të rinjt. Ai e humbi, i humbi të gjitha. Përse? Sepse pati frikën njerëzore, sepse zemra e tij u mashtrua, sepse u bind në njerëz dhe nuk ju bind Perëndisë. Perëndia të na ruaj, të dashur vëllezër dhe motra, dhe të na ndihmoj gjithmonë që të jemi me frikën e Perëndisë, duke ju nënshtruar fjalës të Perëndisë, duke bërë gjithmonë fjalën e Perëndisë. Dhe nëse duam të jemi dhe të lumtur, ashtu sikur se thot Davidi,
kur më thanë të ngjitemi në shtëpinë e Zotit, u gëzua shpirti im, lavdërova Perëndin, sepse Zoti më tha, lumturi ka për ty sepse ke dashuri për kishën. Dhe cila është lumturia jon? Çfarë do të thotë lumturi? Nuk ka fat të mirë, por lumturia është fryti i mirë. Të kem fryt të mirë personal, të kem fryt të mirë familjar, duke kërkuar së pari mbretërinë e Perëndis dhe drejtësinë e tij, dhe të gjitha të tjerat Zoti, vetëm Zoti do të na jap si shtesë.